Wow! Oh my god! Oh my fucking god! Play hard, it's a good move! Holy shit! Oh my god, that fell! What's up? Ok. Nu vreau să repac și pe aici, bună. Am ajutat așa să vege, să pas n-am rume, ce zu, op. Ei, să-ți mai dea așa toa. Victima e rară. Reca. Reca. Cu, cu! Cu! Ei! Bruda! Ionis? A. Cu nire, bă! Hai tu mni! O! Pă cu nire! A, cu nire? A, eu, cu mut! A, cu mut! Așa vă bun material, burs, mă avem nevoie material. We do hunting one. Hunting. How many hunting other guy? Shot. Oh, let. Haide, ti-a fost rău vreo ce conceptul în vas. Eu vă chem nevoie de sărift. Opa, așa. Îmi blocă-i lui adică. Fugi a rift, hai! Shkojnë në tilt e pavere! Dush me mujt me mbrej. Kam dhe dy riftat të tjere. Ja, për i menë së bëj shumë vrasje e nali këtë vitën. Ja, mërë. Ja, përshë njeri, përshë njeri. Se më sunë me 2 kila. Unë me një. Ma erët shtatë pëtër. Gjitë të deshme më shtini me këciu, Adren. Ma e ki pushë, më topi. A gjysh ma ke vidhe. A gjysh që shumë punë të e ka, po birë. Hajgare, hajgare. Vi shumë a përën tonë, a? O, po më vynë një bushë, që më shtoj. A, pështë më bushë, ja? Sa mire pas kam bodhja, ma pëshëni? Në të këtu bushë, para me në. Pa ba me fulja, pa me fulja. Në lidhja jena, pë, pë. A ko njerës vla? Oh, kam marrë damage një HP. Për që kam e vërru që të sanë. Kua njërës më nëmë? Opa, së në vita. A ti shfarë të shtimi, Allah, Allah. Se meriton këtë venë, pas ka shumë të pak veta. Sa vra se i ki? 2. A pa dalim këtë? Kuka njësë.
Κου. Α, πίσω, πίσω. Κουιόν. Και W. Oh my god! Oh my fucking god, Bray! Bray, how are you doing? Holy shit! Oh my god, that fell! What's up? Pashani, I love you, push that so my force to shoot a Reaper sniper near him. What's your law? Oh, no, Një njëri shtu me drift bar. E mbyta, më ka muaj. Ani me ka muaj, kishe në mbyta, eh. Qara veshë. Hadë. Hoppa. Oh, njëri. Ko? Këtja? Komo vla? Erda. Ato me mpitë në bëgët. Ta shë kopë të rejtë. Pasha një allan pëjtë. O, së zëti. A do pikex me ta mitë. Op! Po, a i fort të ka. O, a i fort të ka! Oh, no. Kem fire, heal. Ho. Ta është gjëna bu pak me që culo e me bëkem. Ashtë atë bugi bomba ka me mbif që ma. O, kom kap më lajtë kër. Opa. Opa. O, bariera më da. Putja reft. Party.
Ω! Τζουνιέρε, πόρτ, μπορς, τζουνιέρε, μπορς. Ακόμα gunfire. Ακόμα gunfire, μεράθου. Ω! Τι εκεί πας, κόλιο. Oh shit! Fuck you! Fuck you! Fuck you! Έλα η φούντι πρ' τί. Πέλ, πέλ, πέλ. Κέτρι, μάτ, μάτ, κέτρι. Πάς τα πάνω. Αααα! Όχι με τα θύλα τα χρήνε! Είναι εδώ και με χτύο βλά! Πιέλ, πιέλ, πιέλ! Πιέλ, νιέρ βλά, πονή ριλό! Ω, ήγνε μάνα! Bro, ale nie jakiś tam. O, teraz paszko. Ale sto, nie mnie. Ej, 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 fitora ma forta bot. Kush thot se my forty per snipe, a njeri nuk ka normal. A ka dhe mirë shimi në rradhë. Tong tong. Thank you.